të lutemi për të fiturit tanë të dashur. Kur Shën Paisi jetonte dhe asketizonte në manastirin e Stomiut të Konicës, në gusht 1958 deri në shtator 1962, ku nuk ishte liturgji ynore të dilave në manastir, zbriste për të marrë pjesë në liturgji dhe të kongoje në qytetin e Konicës. Të shtunë në 12 natës, mbyllte manastirin dhe brinda një ore arrinte në Konicë. Shkonte dhe priste në vendin ku rrueshin kockat dhe mbi 6 ose 7 orë bënte lutje për të gjallët dhe kryesisht për të fjeturit, derisa të vinte kishtari të hapte kishën. Dikur, në një natë të tillë, pa kockat e të fjeturve të nxirrin dritë. Sigurisht që ishte shenjë për Perëndisë që t'i tregonte se të fjeturit i ndjen lutjet e tij. Pyes veten se si nuk mund ta kuptojnë misionin e madh të murgut. Gjithë këtë gëzim parajsor që ndjejnë, murgjit dëshirojnë dhe i kërkojnë Krishtit t'ua japë të gjithë vëllezërve tanë të burgosur që janë në burgjet e botës. Kështu Perëndia e mirë preket nga dashuria fëmijëve të tij të mirë dhe përhap mbushëllimin në shpirtrat e të burgosurve dhe shumëherë i liron ata. Përveç të burgosurve, murgjit ndihmojnë edhe të tjerë të burgosur më rënd edhe përjetësisht, edhe jo për 10 apo 20 vjet, të cilët kanë nevojë tepër të madhe për ndihmë. Ata janë vëllezërit tanë të fjetur, të cilët murgjit i vizitojnë sipas mënyrës së tyre dhe ofrojnë shumë pije freskuese shpirtërore. Perëndia i mirë i ndihmon të fjeturit dhe i kusisht i njofton murgjit me një gëzim të pashprehur, të cilin u shpërndan pas lutjes së tyre të dhimbshme për vëllezërit tanë të ndier. Sikur të thotë, mos mërzitni, o bijtë e mi, unë i ndihmova të fjeturit. Jeront, në eshtërore, pra në vendin ku ran kockat, andizit kanë dil. Po, është një ofrim për të vdekurit. Dhe sikur vetëm një qeri të ndezin për shpirtin e një të fjeturi, apo të vdekuri, a i ndihmohet shumë. Ti kujtojmë të fjeturit dhe të lutemi për ta, të mos e lëm pas dore lutjen për shpirtrat e tyre që të gjejnë prehje. Unë, sa e që kam liturgjinore në kalivën time, bëj për kujtimore për të gjithë të fjeturit. Kur ndezim qiri për shpirtin e një të fjeturi, a i ka shumë dobi. Nëse ke një të vdekur, i cili ka gjetur hirë para Zotit, dhe i ndezim qiri, a i ka si për detyr të lutet për ty të Perëndia. Por, nëse ke një të vdekur, i cili mendon se nuk ka gjetur hirë para Perëndis. Atëherë, kur ti ndezë qirik për te, është si kur ti japësh një pije freskuese dikujt që ka vap. Shenjtorët e pranojnë me kënaqësi ofrimin e një qiriri dhe janë të detyruar të luten për atë që ndezë qiririn dhe Perëndia e pranon me kënaqësi. Të lini një pjesë të lutesuje për të fjeturit, vetë të vdekurit pra të fjeturit, nuk mund të bëjnë asgjë, por të gjallë munden. Me lutin që bëni për të fjeturit, është si kur të qirasni një lëngë portokale me një pije freskuese. Kur bëni lëmosh, të thoni për dikë konkretisht për të fjeturin që e bëni, në mënyrë që ta marrë tjetër lëmoshën atë thotë, Perëndia e ndjeft. Dhe nëse tjetëri thotë këtë me gjezimër, e lugarit e merë këtë parasysh më pas Perëndia. Jeron, si të lutemi? Thuaj në përgjithësi, o Perëndi, prehi shpirtrat e shërbëtorve të të fjetur, dhe nëse vinë më në tënde ndonjë emër i një të fjeturi,
ose rastis të vdes në një njohër apo pa njohër dhe ti e mervesh, kujtu edhe atë me të njëjtën lutje. Të fjeturit kanë shumë nevoj për lutje nga në të gjallë, sepse të gjallë të gjeston dhe shprisa pendimin. Dhe e dëshiron edhe Perëndia këtë gjë, që të ekzistojnë njerëz që ti lutin ati që ti ndimojnë të fjeturit. Pasi nuk është bërë akoma gjyqi përfundimtar. Në luft, një plagosur rënd kërkoj ujë nga një prift, por ai nuk i dha. Nuk i dha, sa to që pagurja ti kishte pakuj. I plagosuri ndërroj jetë pas pak dhe prifti ndije keq sa po kuptoj gabimin. Ai kujton dhe vazhdimisht. Ai erdi në kaliv dhe më tregoj dhimbjen e ti. Gjori bënde shumë sakrifica, por nuk e kuptoj si e bëri këtë gjë. E lejoj Zoti, pra mori hirin e ti për një kohë, sepse i plagosur kishte shumë nevoj për lutje. Nëse prifti i pëtë uj, do të harronte, ndërsa tani e vriste ndërgjigja dhe lutoj vazhdimisht për te. Jerond, a mund të lutet vdekurit? Ata vinë në vete dhe kërkojnë ndim, por nuk mund të ndimojnë veten. Ata në ferë do të donin vetëm një gjë nga Krishti, të jetonin 5 minuta që të pendohesh. Ne që jetojmë, kemi kohë për pendim, ndërsa të fjeturit e gjorë, nuk mund ta përmirësojnë më vetë pozicionin e tyre, por ata presin ndim nga ne. Kjo është arsye që ne kemi për detyrë të ndihmojmë ata me lutjen tonë. Ata kërkojnë të ndihmohen dhe ndihmojnë pozitivisht me lutjen e besimtarve. Ju pra një rast, tani që janë të akuzuar, të ndihmojnë derisa të bëhet ardhja e dytë. Dhe ashtu si në këtë jetë, nëse ndonjë është mik me mbretin, mund të ndërmjetësoj dhe të ndihmoj një të akuzuar. Kështu, nëse dikush është mik me Perëndin, mund të ndërmjetoj të Perëndia me lutjen e ti dhe t'i transferoj të vdekurit të akuzuar nga një burg në një tjetër më të mirë, nga një dhomë paraburgimi në një dhomë më të mirë. Ose mund t'i transferoj në një dhomë ose një apartament. Ndërsa i lehtësojmë të burgosit me pije freskuese, gjërat të tjera që çojmë atyre, kështu i lehtësojmë të vdekurit me lutjet dhe lëmoshat që bëjmë për shpirtrat e tyre. Lutjet e dëgjallëve për të fjeturit dhe për kujtimorit janë mundësia fundit që Zoti u jep të fjeturve që të ndihmohen. Diri sa të bëhet gjyqi përfundimtar. Pas gjyqit, nuk do të ekzistojë më mundësia të vendimohen. Por, ku ne lutemi për të fjeturit, jemi të drejtë Zotit që të ndërhyjë. Madje, më shumë preket Perëndia ku bëjmë lutje për të fjeturit sesa për të gjallët. Prandaj dhe kisha jon ka koliva, pra grurin për kujtimoret. Për kujtimore, janë avokati më i mirë për shpirtrat e të vdekurve. Ata gjithashtu e kanë aftësinë për të nxjerrë shpirtin nga ferri. Dhe ju në çdo litër gjyqinore të lexoni koliva për të fjetur. Ka kuptim gruri, billet në prishje, ngrihet në mos prishje, na thot shkrimi i shenjtë. Në botë, disa portojnë të zinë pa grur dhe që në kishë rrush të thatë, gurabi, kuleç, që ti lexoj pritërin. Kam parasysh ngjarje që dëshmojnë se si të fjeturit ndihmohen me lutjet e njerëzve shpirtëror. Ti kush erdhi në kaliv dhe më tha me lodh, Jerond, nuk u luta për një të fjetur që e njeha dhe i më shfaqe në gjumë. 20 ditë më tha, duhet të më ndihmosh, ti më ke harruar dhe unë vuaj. Vërtet më thot ai, për 20 ditë kisha harruar me hallet ndryshme dhe nuk u luta as për vete. Unë ku lutem për gjithë të fjeturit, shumë në gjumë prindrit e mi, sepse ata prehen nga lutje që më bëj.
sa e shikam liturgjinore, po një përkujtim të përgjithshëm për të gjithë të fjetërit, dhe lutem për mbretërit, për kryepriftërinë e të tjerë, dhe në fund them, dhe për emrat që nuk u kujtuan. Më e mira nga të gjitha përkujtimore që mund të bëjmë për të fjeturit, është jeta jone kujdesshme, por pikja që do të bëjmë për të ndërprerë të meta tona dhe për të ndërçuar shpirtin ton. Sepse liria jon nga gjërat materiale dhe nga pasione psikike, përveç lehtësimit ton, sjell si përfundim edhe lehtësimin e stërgjyshve të fjetur të gjithë brezit ton. Të vdekurit dihen gëzim ku një pasardhës e tyre është afër Perëndisë. Nëse ne nuk jemi në gjendje të mirë shpirtërore, atëherë prindrit tanë të fjetur, gjyshin, stërgjyshin, të gjithë brezat vuajnë. Shiko çfarë pasardhës bën, thonë dhe mërziten. Por, nëse jemi në gjendje të mirë shpirtërore, ata gëzohen, sepse dhe ata u bën bashkëpunëtor që të lindim ne dhe Zoti në një farë mënyre, sikur detyrohet disi t'i ndihmojë ata. Ajo pra që do t'u jap gëzim të fjeturve, është përpjekja që t'i pëlqejmë Perëndisë me jetën tonë, në mënyrë që t'i takojmë ata në parajsë dhe t'i jetojmë së bashku në jetën e përjetshme. Amin.